بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، të gjitha lavdet e përsosura janë për Allahun, Zotin e botrave. Atë e falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Atë që udhëzon dhe orienton Allahun në rrugën e drejtë nuk ka kush e devijon prej saj. Dhe atë që Allahu e devion dhe largon nga rruga e drejtë, nuk ka kush e udhëzon atë për posht ti. Dëshmoj dhe deklaroj se nuk ka të adhuruar tjetër me merit për posht Allahut një dhe i vetëm dhe i parë tak. Dhe dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është robi Allahut dhe i dërguar i ti. Allahut i kërkojmë mbrojtje dhe strehim nga sherri i veteve tona dhe nga punët tona të këqija. O robë të Allahut, e porosis vetën time edhe ju me porosin e Allahut të lartë madhruar për të gjithë popujt, ato të parët dhe popujt e fundit, ku thot: "Wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum man ittaqullah." Vërtet që i kemi porositur popujt të cilëve u kemi dërguar librin dhe u kemi porositur dhe ju që t'i friksoni Allahut. Ndaj friksoju Allahut, sepse frika Allahut është furnizimi më i mirë për në ahiret. Në hutbën e kaluar folëm mbi fjalën La ilaha illallah, nuk ka të adhuruar tjetër me merit dhe me të drejtë përpos Allahut. Folëm për kuptimin e saj, për shtyllat e saj dhe për kushtet e saj. Do të flasim në këtë hutbë të shkurtër dhe lutem Allahun ta bëjë ato të begat mbi vlerat e fjalës La ilaha illallah. Pra cilat janë vlerat e fjalës La ilaha illallah? Dije Allahu të mëshiroft se fjala La ilaha illallah, pra fjala e tauhidit, fjala e sinqeritetit dhe e devotshmërisë dhe halka e pafyeshme, ka mirësi të mëdha në dynja gjatë vdekjes, në jetën e berzehut, pra në jetën e vareve, dhe në ahiret, pra në botën tjetër. Prej mirësive të saj dhe pozitës e lartë që ajo ka tek Allahu i lartësuar, është se me të vërtet, ai që e thot atë fjalë me siguri, me bindje nga zemra e tij, hyn në rrethin e Islamit të lavdishëm, poshtë të cilit Allahu i lartësuar nuk pranon fe tjetër. Thot Allahu i lartësuar: "Inna dine inda Allahi l-Islam", feja pranuar tek Allahu është Islami. Dhe thot i lartësuari: "O me jebe të hi gajra l-Islami dinen, fa le ju këbele minh, wa hua fil akhirati min el-khasirin." A i cili kërkon fe tjetër për pos Islamit, nuk do t'i pranohet ati dhe në botën tjetër, a i do t'jetë prej të humbrëve dhe prej të shkëtëruarve. Dhe se Islami robit anullohet, pra zhvlerësohet me anullimin e kësaj fjale. Dhe për këtë ka unanimitet midis dietarëve të Islamit. Vlera tjetër e kësaj fjale është ajo është baza e fesë dhe themeli i saj. Kjo fjale bën të pasunueshëm, pra të paprekshëm, gjakun, nderin dhe pasurin në dynja, dhe bën obligim shefaatin, pra ndërmjetësimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në botën tjetër, siç është vërtetuar kjo në tekste të shumta dhe të sakta. Prej tyre fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam, i thot: "Jam urdhëruar që t'i luftoj njerëzit që të dëshmojnë se la ilaha illallah dhe se unë jam i dërguar i Allahut. Nëse veprojnë këtë gjë, ata kanë të ruajtur dhe të garantuar prej meje jetën, nderin dhe pasurin e tyre, vetëm se me të drejtën e Islamit, dhe llogaria e tyre është tek Allahu i lartësuar." Prej mirësive të kësaj fjale të begat
është se Allahu i lartësuar ja ka bërë haram zjarin, ati që e thotë ato fjalë me siguri, pra me bindje në të, dhe është e sinqert dhe i vërtet në të. Bazuar kjo në fjalën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thënë: Inna Allaha qad harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtaghi bi dhalika wajha Allah. Thot, vërtet Allahu ja ka bërë haram zjarin atij që thot la ilaha illa Allah, kërkon me të fytyrën e Allahut, pra fytyrën dhe kënaqësinë dhe shpërblimin e tij. Ky hadith është i sakt, e përcjell Buhariu dhe Muslimi nga Uthman ibn Malik radiallahu anhu. Prej vlerave dhe mirësive të saj është se ajo ka një peshë të rëndë dhe të madhe në peshore ditën e llogarisë, dhe për këtë ka ardhur në Sunenin e Tirmidhiut dhe të dietarëve të tjerë të sunetëve posti, prej hadithit të sahabijut të nderuar Ebu Said el-Khudri radiallahu anhu, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, dëgjoni këtë hadith të bukur: Qale Musa, ja Rab, allimni shay'an adhkuruka wa ad'uka bihi. Tha Musa, o Zot, më mëso diçka që të përmend ty dhe të lutem ty me të. Qal Allahu, ja Musa, qul la ilaha illallah. Allahu i lartësuar i thot, o Musa, thuaj la ilaha illallah. Qal ya rab, kullu ibadika yaqulu dhalik. Tha, o Zot im, të gjithë robët e tu e thonë këtë fjalë. Qal ya Musa, law anna as-samawati as-sab'a tu'amiruhunna ghayri wal aradina as-sab'a fi kiffah wa la ilaha illallah fi kiffah malat bihinna la ilaha illallah. Atër Allah i lartësuar i përgjigjet dhe i thot, o Musa, nëse 7 qiejt dhe banorët e tyre veçmeje dhe 7 tokat vendosen në njërën anë të peshores dhe la ilaha illallah në anën tjetër, atëherë do të anojë ajo peshorja nga fjala la ilaha illallah. Shif çfarë peshe dhe madhështie ka kjo fjalë, vëllai dhe motër besimtar. Dhe në hadithin tjetër që përcillet nga Abdullah ibn Amr ibn As, Allahu qoftë i kënaqur prej të dyve, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Inna nabiy Allahu Nuhan jim lam hadaratuhu al-wafatu qala li ibnihi inni qasun laka al-wasiya. Vërtet pejgamberi Allahut Nuh alayhis salam, kur ju ofru për atij vdekja, i tha të birit ti, vërtet unë ty do të lë një amanet. Amuruka bi ithnayn wa anhaaka an ithnayn. Të urdhëroj ty me dy fjalë, pra me dy punë, dhe të ndaloj ty nga dy të tjera. Amuruka bi la ilaha illa Allah. Të urdhëroj ty pra me la ilaha illa Allah. Fa inna as-samawati as-sab'a wal aradina as-sab'a la wudiyat fi kaffa wa wudiyat la ilaha illa fi kaffa rajahat bihinna la ilaha illa Allah. Sepse me të vërtet, nëse 7 qiejt dhe 7 tokët do të vendosen në njërën anë të peshorës dhe do të vendosen në anë tjetër fjala la ilaha illa Allah, do të anoj peshorja nga fjala la ilaha illa Allah. Walau anna as-samawati as-sab'a wal aradina as-sab'a kunna halqatan mubhamatan qasamat hunna la ilaha illa Allah. Dhe se nëse 7 qiejt dhe 7 tokat do të ishin një halkë e pandërprerë, imagjinoni 7 qiejt dhe 7 tokat, një halkë e madhe gjigande, do të thyente dhe do të këpuste ato fjala la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Pra si çfarë mirësie, çfarë vlere dhe peshe ka kjo fjalë tek Allahu, e lutem ato që na e mësoi ta themi atë, ta kuptojmë dhe të punojmë me kriteret e saj. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim. Alhamdulillahi ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi. Wa salawatu rabbi wa salamu ala nabiyhi al-adnani wa ala alihi wa sahbihi wa ikhwani. Për mirësive
dhe vlerave të fjalës la ilaha illallah, është se ajo fjalë do të shpiroj dhe do të shpëtoj thënësin e saj nga zjarri. Mbasi që ky e kishte tepruar me zullume dhe padrejsi kundër vetes së tij, me gjunahe shkatëruese, ka ardhur në librat e suneteve dhe në musnedin e imam Ahmedit, prej Abdullah bin Amr bin As, Allahu qoftë i kënaqur me të mirin dhe me të jadin, se ka thënë, kam dëgjuar pejgamberin sallallahu alaihi wa sallama të thotë, këtë djetarët e quajnë hadithul bitaka, hadithi i fletushkës, se si një fletushkë vogël bëhet shkak që të shpëtoj i Zotit i saj nga zjari i përhershëm i xhehenemit. Thot, inna Allahe se ju khallisu rajulen min ummeti ala ruusil khalaiq, jaume l'kijame, fe jensuru alehi 99 sigjilen, kullu sigjilin mithle meddil basar, thumma jakul, e tunkiru min hadhe shejja, e dhalemeke ketëbeti il hafidhun, fe jakulu la ja rab, fe jakulu e leke udhër, fe jakulu la ja rab, fe jakulu bela, inne leke indene hasana, wa innehu la dhulme alejke ljom, fe të khrëgju bitakatun fiha, eshhedu en la ilaha illallah, wa anna Muhammadan, abdu wa rasulu, fe jakul, uhdur wazneke, fe jakul, ja rab, madha hadhi bitaka, ma hadhi sigillat, kale inneke la të dhlam, kale, فتوضعوا السجلات في كفة والبطاقة في كفة فطاشت السجلات وثقلت البطاقة ولا يثقل مع اسم الله شيء كثم رفتي عليه الصلاة والسلام ورتد الله إلى رسور دو تشبطوي في زيارة نيبورج نغا إمادي إم بارة جيثة كريسة ديتن ألغاريس برانسو تجيث kryesave ditën e llogarisë dhe të hesabe. Do t'i shpalosen ati 99 regjistra, ku janë regjistruar veprat e ti. Thotë Allahu, iqra kitabeke, kefe bi nefsike, jo me alejke hasibe, lexoje librin tëndë, ne të të mjaftoj ty vetja sot, si a llogaridhënës, pra që ta marrë llogaritë të tënde me librin tëndë. Çdo regjistër sa largësia e shikimit. Më pas i thot ati, a më hon ndonjë gjë për tyre, a të kanë bërë padrejsi shkruajtësit e mi ruajtës? A i do të thot jo o Zot. I thot, a ke ndonjë arsyetim, ndonjë shfaqsim? Thot jo o Zot. I thot, po si jo, ti tek ne ke një vepër të mirë, 99 regjistra dhe pas ka një vepër të mirë. Cila është kjo vepër? Thotë Allah lërësuar, fa me ja'mel mithkale dherratin khajra jara, o me ja'mel mithkale dherratin sharra jara, o me jëdhlim u rabbu ka ahada. A i cili vepron një vepër të mirë, sa milingona e vogël, sa grimsa, do të shoh atë, dhe e që vepron një vepër të keqe, sa milingona e vogël, sa grimca, do ta shoh atë. Dhe Zoti nuk i bën padresi askujt. Allahu Akbar. I thot, po si jo, ti tek ne ke një vepër të mirë, dhe vërtet ty nuk do të bëhet padresi sot, atëherë nxirret një fletushk, në të cilën gjendet shahadeti që ka bërë ky rob, eshhedu en la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, pra ka dëshmuar në jetën e tij se nuk ka të adhuruar me merit për kosë Allahut, e ka thënë me sinqeritet dhe përgjithësi nga zemra, dhe se vërtet Muhammed ishtë robi dhe i dërguari i Allahut. A i do të thotë, o Zot, e qëfar është kjo fletushk kundrejt këtyre regjistrave, pra e në mbletëson, thot një fletushk e vogël në peshore kundrejt 99 regjistrave, që gjatësia dhe madhësia e tyre është sa largësia e shikimit të robit.
Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, atëherë vendosin regjistrat në peshore. Dhe fletushka në anën tjetër të saj. E atëherë fluturojnë regjistrat si të ishin pupël. Bëhen të lehta. Dhe rëndon kjo fletushk me shahadetin të, sepse asgjë nuk rëndon më tepër se sa emri i Allahut subhanahu wa ta'ala. Ta hadith e përcjell Imam Ahmedi në Musnedin e tij dhe Al-Hakim në Al-Mustadrak, dhe është hadith i mirë. Prej mirësive dhe vlerave të kësaj fjale gjithashtu është ajo shkak i shpëtimit nga zjarri. Bazuar në atë që përcjell Imam Muslimi në Sahihun e tij nga Enes ibn Malik radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dëgjoi një muazin të thotë, pra në fund të ezanit të tij, "Ashhadu an la ilaha illa Allah." I tha profeti ati, kharaj dhe minë në nari, dole nga zjarë. Pra, me një fjallë të vetme, ama që robi e thot, duke ditur kuptimin e saj, duke ditur kushtet e saj, dhe duke punuar me kriteret e saj, kjo fjallë është shkak pra që të shpëtoj pra robi nga zjarë. Dhe gjithashtu thotë Allahu Larsor, ju thabitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya fil akhirah. I përforcon Allahu Larsor ata që besojnë me fjalën a përforcuese me fjalën la ilaha illallah në jetën e dunjas dhe në ahiret. Besimtarit i cili e ka mësuar këtë fjalë, ka punuar sipas kushteve dhe kritereve dhe kërkesave të saj, Allahu ja bën të lehtë që fjala e tij në dynjë të jetë la ilaha illallah. Dhe ja bën të lehtë edhe kur ta marrin në pyetje dy melekët Munkeri dhe Nakiri, e përforcon Allahu që të përgjigjen me këtë fjalë dhe me atë çka përmban kjo fjalë. Sepse profeti sallallahu alajhi wasallam thot: "Men kana akhira kalamihi min ad-dunya la ilaha illa dakhala al-jannah." A i cili fjallet e ti të fundit për dynjas janë la ilaha illallah, të hyrë në gjennet. Dhe se, ti një sigur se hipokritit nuk ja mundson Allahu që ta thotë të fjallë, as i dhujtarit, as femohuesit, as ati që është tallë me fenë Allahu dhe ka pasur lojë, por se ja mundson Allahu të fjallë në prapë të vdekjes, ati që e ka mësuar të fjallë, ka punuar me të fjallë, ka thirrur në këtë fjalë, ka luftuar për këtë fjalë. Sepse Allah është i drejtë. Dhe së fundmi, e lutem Allahun e lartësuar me emrat e tij, të bukur dhe cilësitë e tij të larta, që të na mësojë në shqiptimin e kësaj fjale, duke plotësuar kushtet dhe kriteret e saj, dhe lutem Allahun na bëj prej pasuesve të saj, dhe që të fitojmë dhe të shpëtojmë me të në këtë botë dhe në botën tjetër. Së fund një rukë të Allahut, përmbush një urdin e Allahut, i cili thotë në Kurani Fistik, inë Allahu me laiketahu ju salluna ale në nëbi, ja e ju helladhin e amenu sallu alehi o sallimu të slime, për të Allahu dhe me leke dhe ti dërgojnë salavatëm i pejgamberin, pra lavdrojnë dhe madhrojnë atës së shumëti. O ju të cilët besoni, dërgojnë me të salavatë dhe salame të shumëta. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والله نترجو تبرتدن تبرتدن على مصوب أسيم نساي ذا نترجو تكوتن تكوت ذا نمصوش الدرجوين ذي سنتوين بساي أو تيرو تلوس الزمرة فرشندروي ذا فرشوي الزمرة تونا نفنتون ذا dhe na mëso që të vdesim me fjalën la ilaha illallah muhammedur rasulullah walhamdulillahi rabbil alamin.